Një lajm i trisht ka mbuluar rrethin e gazetarëve dhe mediave në Shkodër këtë të hënë të gjashtë shkurtit. Një lajm që për gjithë secilin është e vështirë ta pranojë ndarjen e parakoshme nga jeta, të Nexhat Rakaj, apo siç të gjithë e njihnin, Daja Gjatit. Ai e humbi betejën me sëmundjen e pashërueshme, edhe pse në shumë pak kohë. Nexhat Rakaj, prej 17 vitesh, ishte pjesë aktive e medias, me kamerën e tij në cilësinë e operatorit të televizioneve lokale në Shkodër, si dhe atyre qendrore, gjithmonë i përkushtuar dhe profesional në sektorin e tij. Daja Gjati ka përcjell në ekran kronika të shumta, të cilat kanë kontribuar në pasqyrimin me vërtetësi të jetës dhe aktivitetit të Shkodrës dhe rajonit veriorë në përgjithësi. Sot të gjithë kolegët, punojësit e medias, të gjithë ato që e njohën dhe qëndruan supaku një herë me Daja Gjatin, kujtojnë vullnetin, angazhimin, seriozitetin e tij, asnjëherë i lodhur dhe gjithmonë pranë kolegëve në çdo lloj situate. Stafi i Star Plus Televizion shpreh ngushëllimet më të sinqerta për familjen Rakaj dhe për gjithë ato të cilët e njohën. Të vështira janë fjalët, por sot me dhimbje të themi lam të mirë.